Përshëndetje qika, shpresoj që jeni krejt mirë dhe që po e kaloni një ditë sa më të mirë. Unë sot kom vendos një au tregu të produkte që i kom porosit në Colourpop, ta shumë kanë ardhë. Edhe të ishtë një au tregu, kom porosit veç paleta, janë konë me zbritje. Që të duket paketime, janë shumë sigur ta se janë pështjalta të i për mirë. Ta shumë të me vazhdo një au tregu, ishte i të hape. Që të janë këtë pështjalta. Edhe që të janë pështjalta krejtë, ka me qeve që të. Edhe pjanë që si mas po të prej që të ajë paletës por. Amnat e paletat, kom ja shku krejtë që të, që mos me pas problem, kujna interesan, veqë e vëm skrishtot edhe që kjo është paleta e parë. Në që të du me hekë prej kutis. Dukë që shto. Edhe i ka që të nuancat. Edhe të është vazhdojna me paletën e dytë. Paleta disa është që kjo tjetra. Pi paleta së farë që më ka pëqy shumë që e ka një nuans të pëmbe të vest dhe është ti për e mirë. Që kjo është paleta e dytë. Kjo është me nuansat të pëmbe ma shumë. Do mi janë tregu sot pigmentu me janë. Që kjo është paleta e tretë, është si për paletë e lezeqme. Edhe paketimin e ka shumë të mirë. Kjo është me dzidza edhe kjo është me dzidza. Do me thonë veç kjo është matë që nuk është këllqem. Kjo edhe të vejë dhe në të mjot viku. Okej, tash i kam dy sisete, vinë siset ka 5 paleta, kam kushtu të për lirë, edhe për që ta kam pas shumë qatë mi marë. Ja, që shto. Qështu ti të shumë që shë shëne. Edhe i ko dhe në thonë 5 paleta në të, në ta është përdu më të ashtu një atë pregu me rëndë. Ne i dashuroj këtu paletat e Colourpop-it për shka të janë këti për të pigmentume si vizlinat të syve edhe qështu edhe ato nuancat që janë matë. Për që ata i dashuroj edhe për që janë këti për shumë edhe nuk janë shumë të shtrejta. Që kësat është ma shumë me nuancat e leta, dhe që është nuk i ka nuancat shumë trona. Tani është paleta tjetër. Që kjo? Tu mi janë të rëbu qëtë nuancën gold. Tani është edhe që kjo sinti tjetër.
të mjaftë e ku krejtëra. Këto janë nuancat pak ma të pëmbë, gjerë, portokal, tërt, e që ajo tjetëra i pak nuancat ma të kafta, ma në gjyrë shamponje, që është të diqka, në gjyrë hint, në më thoni pra që fa në gjyrë apat. Oso, tjepër nuancat e mira që ke bali. Tu mi-au testu ce toci to, me vislin. Edhe një të kaldërt. Kejtë. Dhe me nësë po presë me bana i video me to. Edhe së ti më do këtë ka met edhe ty, po. Tash në kamet edhe një. Okej. Edhe që të do më thonë kënë paletat. Okej, këto paleta i ku marrë me zbritje. Dhe më thonë që to që ka janë konë veç, i ku marrë 4 dolar një anë, nëse s'ka bëj, po, 4 dolar, prej 10 dolar ve janë rrëm 4 dolar, ato tjirat prej, me set, dhe më thonë, i ku marrë prej 48 dolar ve, i ku marrë në 24 dolar, që i ka rrëm të tipër, tipër, tipër gjirë, edhe që to e ku marrë 5 dolar. Edhe tani për 1.600 euro është transporti fol. Po problemi është që bush me pagu edhe dogon këto masanej. Okej, do me thonë që kjo ke video ja përsa, shpresoj që ju ka përqy. Edhe shihom në video në radhës.